Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah do të marrim edhe hadithet e fundit që i sjell autori, edhe të cilat i pohojnë cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Në radhë është hadithi 14, e që pohon afërsinë e Allahut subhanahu wa taala, pa që Allah është afër robërve të tij besimtar. E kjo është hadithi ku tregon se në një rast ose në gjatë një udhëtimi që ka qenë, do thot, një prej udhëtimeve që i ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me shokët e tij, ata i kanë ngrit zërin kur e kanë përmend Allahun subhanahu wa taala, po përmend hadith që i kanë ngrit zërat e tyre lart. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ayyuhan nas irba'u ala anfusikum." O ju njerëz, leçoni vetes tuaj, po tregoni të butë me veten e juaj. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, nga se nuk po e thirrni atë i cili është i shordhur dhe që nuk është prezant. Innama tad'una samian basiran, sot jo vërtet po e thirrni atë i cili dëgjon, është dëgjues edhe shikues, pra që dëgjon edhe sheh. Inna alladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min 'unuki rahilatihi, atë që po e thirrni ju sot është më afër do njërit për ju se sa qafa e kafshën cilën është i hipur. Këtë hadith e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Por ka qenë adet i shokut pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kur ka qenë gjatë udhëtimeve, nëse janë ngritur në një vend të lartë, kanë thonë Allahu Akbar. E nëse kanë zbritur në vende të ulta në për lugina kështu më radh, kanë thonë subhanallah. Arsyeja për këtë është se njeriu kur ngritet në vend të lartë, atë ka mundësi që mundi i madh në veten e tij. Ja marr mendje që tash ka arrit në lartësi edhe do thot u bë i kushi. Prandaj dohet me thonë Allahu Akbar për mja kujtu vetës që madhështia dhe madhëria i takon Allahut subhanahu wa taala. Edhe kur zbren në vende të ulta, atë duhet me thonë subhanallah. Po me pasru se me lartësu Allahun subhanahu wa taala pitmetave e pitynë është edhe ultësia. Pra Allahu subhanahu wa taala nuk i takon me kon poshtë. Mirë, pa Allahu subhanahu wa taala është i madhruar dhe është i lartësuar. Kështu që sahabët do të kanë vazhduar me këtë traditë përderisa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar me këto fjalë. E ka thonë ju njerëz, tregoni të kujdesshëm për të butë, leçoni vetes tuaj, edhe mos i ngritni zërat, nga se nuk ka nevojë me ngrit zërat kaq. Pse nuk ka nevojë, për shkak po e arsyeton këtë, thotë fa innakum la tad'una asamman wala ghaiba, nga se ju nuk po e thirrni atë i cili është i shordhur ose që nuk është prezant. Nuk po e thirrni atë që nuk dëgjon, edhe nuk po e thirrni atë që nuk është prezant edhe nuk sheh. Po këto pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po i mohon këto dy pengesa, ose dy gjëra, dy tmeta të cilat e pengojnë, do thot dëgjimin ose e pengojnë, do thot shikimin. Edhe po i pohon dy të kundërtat e saj. Po thot innakum tad'una samian, jo po e thirrni atë i cili është dëgjues. Po i dëgjon dhikrin e juaj, dëgjon fjalët e juaja. Edhe basiran, edhe që është shikues, po që i sheh veprat e juaja edhe që veproni ju. Pra Allah subhanahu wa taala, pejgamberi son për mësoj po na tregu që është afër nesh. Edhe është afër atyre të cilët e lusin Allahun subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala është afër atyre të cilët e përmendin Allahun subhanahu wa taala. Prandaj përderisa Allah subhanahu wa taala është afër, pra na sheh edhe na dëgjon, atëherë nuk ka nevojë që ne mi ngrit zërat tonë. Pasi Allah subhanahu wa taala i dëgjon gjithë zërat, pavarësisht a janë të ulët apo janë të lartë. Allah subhanahu wa taala është afër atij i cili e lut edhe përmend Allahun subhanahu wa taala. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ja vjen atyre një shembull konkret, thot inna alladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min 'unuki rahilati, atë që po e lutni dhe po e thirrni është më afër jush se sa qafa e kafshës ti. Pra ai i cili është i hipur mbi deve për shembull, qafa e devës është shumë afër ti. Allah subhanahu wa taala është thot më afër ti se sa qafa e devës. Edhe pse Allah subhanahu wa taala është për mbi arshën e tij, është i lartësuar mbi arshën e tij. Prandaj nuk peksoj arrim përfundim që nuk ka kundërshti mes afërsisë të Allah subhanahu wa taala dhe lartësisë tij. Pra Allah, sa ka mundësi pra një gjë me kanë edhe larg, edhe me qenë afër.
E kjo mund të mendohet tek krijesat, sidomos kohën e sotshme, na për shembull mundum me pa një njeri përbes transmetimit live që është në anën tjetër të botës. Mirë po është afër nesh, nga se ne po e shohim ose e dëgjojmë për shembull me telefonin kështu më radh. E si është puna me krijuesin. Pra Allahu subhanahu wa taala është afër nesh edhe pse është i lartësuar mbi arshin e tij. Pra është më afër nesh se sa çish po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kafsha qafa e kafshës. Prandaj kjo afërsi që po përmendet që Allah subhanahu wa taala është afër në këtë hadith, pra për qëllim që Allah është afër me përfshirjen e tij. Pa Allah subhanahu wa taala ka përfshirë çdo gjë. Është afër me dijen e tij, me dëgjimin e tij, me shikimin e tij e kështu me radhë. Dhe në këtë hadith pra i përfitojmë disa dobi. Në këtë hadith spari po përmenden disa prej atyre atributeve ose cilësive që quhen as-sifat as-salbiyya. Atribute ose cilësi negative, cilat është obligim të mohohen prej Allahut subhanahu wa taala. Alaykum salam. Pas pari, pejgamberi po e mohon që Allah është i shurdhër, edhe që Allahu nuk është prezant. Për pse po e mohon Allah subhanahu wa taala, nga se dëgjimi i Allah subhanahu wa taala është i përkryer. Po ashtu shikimi i Allah subhanahu wa taala, dija e tij dhe afërsia e tij janë të përkryera. Prandaj Allah subhanahu wa taala as nuk është i shurdhër dhe as nuk është prej atyre që mungojnë. Mirë po është afër nesh. Po ashtu në këtë hadith përfitojnë që njeriu nuk duhet me vështirësu vetes tij adhurimin. Ka se ka mundësi që nëse ti ja vështirëson vetes tonë çështjen e ibadeteve dhe adhurimeve, atëherë ti mu lodh. Po lodhesh edhe mas një kohë e braktis atë adhurim. E ka mundësi që do thotë kjo edhe me pas efekt negativ në trupin tënd. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Uklufu min al-amali ma tatiqun." Ngarkoni veten juaj me vepra, me adhurime aq sa mundeni mi përballu. Aq sa mundeni mi asa keni mundësi mi krye ato. Fa inna Allaha la yamlu hatta tamallu. Nga se Allah nuk lodhet derisa ju të lodheni. Prandaj duhet që njeriu mos me ngarku veten e tij ose mos me ja vështirësu, mirë po mu tregu i menshëm. Edhe me ditë se si me udhëheq ose me vepru me nefsin e tij, me veten e tij. Për shembull, nëse e vren që nefsi i tij ose vetja e tij po tregon për doni adhurim më shumë, edhe po është më aktiv për një adhurim të caktuar, atëherë veproj ato. Aktivizohu edhe veproj ato adhurim që po e kërkon nefsi. A nëse sheh që do thotë për një adhurim të caktuar po ndjen lodhje, do thotë nuk po ki mundësi me vepru, kuptohet kjo është jashtë obligimeve, edhe nefsi po kërkon një adhurim tjetër, atëherë kalot e ai tjetri. Do thotë mos e ngarko me një adhurim që pastaj do thotë mu lodh edhe me praktikë edhe ato që je duke vepru. Madje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka urdhëruar atë i cilin kotet edhe e zën gjumi për namaz që me flajt spari, edhe me lan namazin. Po kuptohet mos me lan jo derisa ti del koha, mirë po me vonu. Spari me flajt edhe më pushu, pastaj mu ngrit edhe mu fal. Edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Buhari dhe Muslimi, fa inna ahadakum idha salla wa huwa na'is la yadri la'allahu yastaghfiru fa yusubbu nafsahu. Asa thot ka mundsi dikush për ju që kur falet edhe është duke e zënë gjumi ose e kot gjumi, thot dëshiron mi kërku falje Allahut, mirë po do thot realisht ai do thot për shkak të kësaj gjendje e ofendon ose e mallkon veten e tij. Dohon kjo për këtë arsye njeriu kur të zën gjumi spore do të më pushu, pastaj më ngrit edhe më fal. Po ashtu vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka xheru ai shumë do thot ditë tëra njëra pas tjetrës, derisa dikush ka mujt me mendu që pejgamberi po agjeron çdo ditë ose po ndërprin kur agjerimin. Mir po nën tjetër kalon ditë tëra pa agjeruar saqë dikush ka pas mundësi me mendu që pejgamberi kur nuk agjeron në file. Ngjajshëm pra ka vepru pejgamberi sa edhe çish tha me namazën e natës edhe me gjumë. Prandaj pra besimtari duhet me shikuar se cili prej adhurimeve ndikon më shumë në zemrën e tina, për që me pastru dhe me dlir ato, ati adhurimi më u përkushtu. Po ashtu në këtë hadith do thot përfitohet që Allahu subhanahu wa taala është afër. Allah është qarib, është afër. Dhe për këtë tregon
edhe ajetin surën Bakar, ajetin 186 ku Allah thot: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib." Kur robërit e mi të pyesin ty për mua, atëherë tregoje që unë jam afër. Ujibu da'wata da'i idha da'an. I përgjigjem lutjes lutësit kur ai më lutet mua. Pra, kjo ajet edhe kjo hadith po na tregojnë që Allahu subhanahu wa taala është afër atij i cili i lutet atij. Edhe afërsia Allahu subhanahu wa taala është diçka reale e vërtet. Allahu subhanahu wa taala po është më afër ti se sa vetja ti, ose është më afër ti se sa gjërat që i ka më së afërmit, që shpom në hadith. Që pejgamberi ka thënë është më afër se sa qafa e devës. Prandaj nëse dikush e thret Allahun subhanahu wa taala, se lut Allahun me përshpëritje, Allah subhanahu wa taala e dëgjon lutjen e tij. Po edhe nëse e thret ose e lut Allahun me zot ngritur, Allah subhanahu wa taala gjithashtu e dëgjon lutjen e tij. Mirë po që kjo afërsi e Allahut subhanahu wa taala është afërsi e veçantë. Po në këtë ajet, në këtë hadith pejgamberi sa son, po shohim që Allah është afër atyre të cilët e lusin edhe e përmendin Allahun subhanahu wa taala. Që shkara në hadithën tjetër, ku pejgamberi sa ka thonë aqrabu ma yakunu al-'abdu bi rabbihi wa huwa sajid. Më së afërmi që është robi me Zotin e tij është kur ai është në sejdë. Po kur është duke përmend, duke lutur Allah subhanahu wa taala në sejdë. Pa Allah subhanahu wa taala është me afërsi të veçantë afër atyre që e lusin, e ata që e lusin Allah subhanahu wa taala janë në mesin e besimtarëve njerëz më të veçantë. Po momentet në çastet kur janë duke lutur dhe adhuruar përmend Allah subhanahu wa taala janë më të dalluar se sa pjesa tjetër e besimtarëve që nuk janë duke vepruar. Ndërsa sa i përket krijesave në përgjithësi, atëherë Allah subhanahu wa taala është afër tyre, do thot me afërsinë e cilësive tina ose atributeve tina madhështore. Pra Allah subhanahu wa taala i afrohet çdo kujt sipas dëshirës dhe vullnetit të tij. Po qëllimi i kësaj është që Allahu subhanahu wa taala e ka përshkruar veten e tij me këtë ajet, në këtë hadith që është afër, me këtë cilësi. Po në ajet po tregon që është afër. Në hadith pejgamberi po tregon që Allah subhanahu wa taala është afër atij që lutet. Prandaj pikësoj e kuptojnë se kjo është afërsia e veçantë. Mirë, po afërsia e përgjithshme. Do thotë me gjitha ndaj gjitha krijesave tina, atëherë çu kemi thonë, ndërsa të kaluame sipas mendimit ose dietarëve, Allahu subhanahu wa taala, pra afërsia tina nuk ndahet në afërsi të përgjithshme dhe të veçantë, që është rasti me me'in, që Allah subhanahu wa taala është me krijesat e tina në mënyrë përgjithshme, po është me besimtarët e tij të devotshëm, me bamirësit, me ata që e kanë frikallon me me'in më të veçantë. Të afërsia nuk thuhet kështu. Prandaj Allah subhanahu wa taala kështu në mënyrë përgjithshme është afër krijesave, kur themi atëherë për qëllim është me lek të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj në për ajete kur e lexoni që Allah thotë ne jemi më afër ti, për shembull, që ka thonë wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, ne jemi më afër ti se jo, mirë, po ju nuk shihni, për qëllim jam me lek të Allahut subhanahu wa taala. Pse këto kontekste ajeteve tregon që është fjala për atë i cili është duke dhënë shpirt. Allah kur thotë ne jemi më afër ti, pra me lekt e Allahut subhanahu wa taala, me lekt ton, pra me lekt e Allahut janë më afër ti, kanë ardhur me amor shpirtin se sa jo që jeni rreth atij i cili është duke dhënë shpirt. Po ashtu do thonë nga aspekti i edukatës, pra se si duhet të edukojmë vetëm me këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pikësoj përfitojnë atë disa dobi. E para është ajo që edhe përmendëm më lart, që njeriu nuk duhet më vështirësu vetes me adhurime. Mirë, po rrugtimi i tij për te Allahu subhanahu wa taala duhet të jetë rrugtim i mesëm. As mos me tepru, as mos me mangësu, mos me qenë neglizhant. Po ashtu ky hadith po na tregon se ne duhet të kemi frikë Allahut subhanahu wa taala dhe të ruhemi prej tij. Nga se Allahu subhanahu wa taala na dëgjon. Allah është dëgjuesi. Allah është shikuesi, na sheh se çfarë veprojmë, çfarë flasim, edhe është afër nesh. Prandaj pas kujdes që mos me kundërshtu Allahu subhanahu wa taala. Po mos me kundërshtu urdhat e tina, gjithashtu mos me shkel ndalesat e tij. Po ashtu nga aspekti i urtësive që i përmenin pa dietar, përfitohet që lejohet me përngjasu atë që nuk është prezant me diçka që është prezant në mënyrë që me sqaruar dhe me tutje kuptimin edhe domethënien. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë inna alladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min 'unuqi rahilati. Atë që po e thërrni edhe po e lutni është më afër jush se sa qafa e devës që cilën e ka afër. Po ashtu
Këtë hadith përfitohet që njeriu është mirë mi kushtu kujdes, të veçantë domethënë edhe kuptime që dëshiron mjaft sqaru të tjerëve. Edhe më u shpjegua ato me shembullin më të afërt që e kanë. Nga se ata cilët kanë qenë shokë me pejgamberin kanë qenë duke udhëtuar me të gjithë, kanë qenë të hipur ose shumica mbi devet e tyre duke udhëtuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj pejgamberi ka sjellë një shembull që është afër, që mundun me prek, me pa edhe me perceptu me shisa. Prandaj vërtet ky shembull që e ka sjellë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është një shembull më të mirë dhe më të bukur. Pastaj vazhdon hadithi 16 që e sjell autori, e ku pohohet që besimtarët do ta shohin Zotin e tyre në ditën e Kiametit. Po hadithin e transmeton Buhariu Muslimi prej Xhabirit radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylat al-badr. Thotë vërtet ju do ta shihni Zotin e juaj ashtu siç e shihni hënën në natën e Bedrit, pra kur është e plotë. La tudamuna fi ru'yatihi, sot nuk e pengoni njëri tjetrin për me pa hanën. Fa in istata'tum an la tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shamsi wa salatin qabla ghurubiha faf'alu. Prandaj thot nëse keni mundësi që mos të angazhoheni, mos preokupoheni me gjëra të tjera dhe mos më fal namazin para se me lind dielli dhe namazin para se me perëndu dielli, atëherë thot veproni kështu. Ky hadith transmetohet me shumë transmetime. Po që është ka ardhur te Buhariu dhe Muslimi, ka ardhur do thotë edhe në libra të tjerë. Në mes këtyre transmetimeve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë innakum satarawna rabbakum a'yanan. Jo do ta shihni Zotin juaj me sytë e juaj, pra përpara jush. Ashtu që e shihni anën, që vazhdon hadithin. Disa transmetime thotë se tu'ayinuna rabbakum kama tu'ayinuna al-qamar. Do ta shihni pra Zotin juaj me sy ashtu që po e shihni hanën. Tu'ayinuna ka për qëllim që do të jetë para jush edhe do ta shihni. Po ashtu në disa jetë transmetohet hadithi tjetër pe Abu Hurairës radhiyallahu anhu, i cili tregon se disa njerëz e kanë pyetur pejgamberin, po hel nara rabbana yawm al-qiyamah. A do ta shohim Zotin ton ditën e Kiametit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë hel tudarruna fi al-qamari laylat al-badr. A pengoni njëri tjetrin kur të shikoni hanën natën e Bedrit? Kan thonë jo, la ya rasulullah, jo i dërguar. Kan hel tudarruna fi shamsi laysa dunaha hijab. A pengoni ose a dëmtoni njëri tjetrin kur të shikoni diellin në një ditë që nuk ka ra fare, po që është e kthjell? Qalu la ya rasulullah, jo i dërguar. Qala innakum tarawnahu kadhalik. Jo do ta shihni Allahun kështu. Po çysh po e shihni diellin, çysh po e shihni hanën. Edhe hadithet janë të shumta që flasin këtë temë, edhe aq janë të shumta sa që kanë arrit gradën e hadithit mutawatir. Yahya ibn Ma'in, Allahu e mëshiroft, kur flet rësani thot indi 17 hadithan fi ar-ru'ya kulluha sihah. Po unë i di 17 hadithe që flasin për pi sahabëve që transmetohen, që tregojnë se besimtarët do ta shohin Allahun ditën e Kiametit. Dhe gjithë ato janë sakta. Po ashtu Imam Ahmedi ka thonë wal ahadithu allati ruwiyat 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam innakum tarawna rabbakum sahiha wa saniduha ghayru madfu'a wal Qur'anu shahidun anna Allah yura fi al-akhirah. Po hadithet që transmetohen pi pejgamberit edhe që thuhet se jo do ta shihni Zotin ju, thotë gjitha janë hadithe të sakta. Edhe zinxhirin e tyre thotë askush nuk ka mundësi me refuzu, mos me pranu si sakt. Madje thotë vetë Kurani dëshmon që besimtarët do ta shohin Allahun në ahiret. Pa ne kështu po e shohim që këtë çështje për shikimin e Allahut subhanahu taala në ahiret për besimtarëve, në këtë çështje u bë bashkë gjitha llojet e argumentimeve. Po Kurani, libri i Allahut subhanahu taala, hadithet, suneti mutawatir, edhe ijmaja, konsensusi i sahabeve, edhe gjithë imamave të Islamit, po të prej ehlul hadithit që janë prej ehlul sunetit. Pra shikimin e Allahut subhanahu taala në ahiret e kanë mohu xehmit, mu'tazilit edhe tjerët. E ata kanë mohu duke u bazuar në mendjet e tyre dobta, në mendjet e tyre të mangëta, si edhe duke i pasu edhe ndjeka armisht të Islamit, armisht të fesë, cilët pra kanë refuzuar, kanë hedhur pas shpinën e librin e Allahut edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonë innakum satarawna,
rabbekum, ju vërtet do ta shihni Zotin e juaj. Që kjo setarone, me gjuhën arabe që kjo sini që u ardh, zakonisht vjen për ta vërtetuar një gjë. Dhe për ta konfirmuar premtimin cilën po na jep pejgamberi sa. Pra setarone ju gjithsesi keni me pa Zotin juaj. Pra po konfirmon dhe po vërteton këtë çështje. Edhe me këto fjalë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po i trajtohet sahabeve edhe gjithë besimtarët deri në ditën e Kiametit. Nga se besimtarët janë ata që do ta shohin Allahun subhanahu wa taala, kurse jo besimtarët do të privohen prej kësaj çështje. Allah subhanahu wa taala thot: "Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun." Jo, nuk është ashtu, kurse se mirë po ata atë ditë do të jenë të penguar. Ta kenë një pengesë mes tyre dhe Zotit tyre. Pra nuk do ta shohin Allahun subhanahu wa taala. Kema taron el kamer, do ta shihni Zotin juaj ashtu që është po e shihni hanën. Po çu sa deri tash kjo është shikim me sy. Nga se ne çu e shohim hanën, po e shohim me syt tonë. Prandaj këto pejgamberi son po e përngjason ose po e shembullon shikimin me shikim. Edhe shikimi përderisa ne po e shikojmë hanën dhe diellin me syt tonë, atëherë edhe Allah subhanahu wa taala do ta shohim në ahirat me syt tonë. Po ashtu këtu ka ardhur, do thonë edhe nga aspekti i gjuhës arabe, kama tarawna. Po që kjo ma në gjuhën arabe, që kjo pjesë e zama, siç e shihni e ka kuptimin është i thonë mazdarie, pra ka kuptimin e infinitivit. Po kjo pastaj kalon ose interpretohet dhe shndrohet në infinitiv. Dhe kuptimi i hadithit është ka ru'yatikumul qamar, ashtu siç është shikimi juaj në drejtim të hanës. Po këto po e kuptojnë që pejgamberi sa po e përngjason shikimin me shikimin. Po siç është shikimi juaj në raport me hanën, ose kur e shikoni hanën ashtu do të jetë edhe shikimi juaj kur ta shihni Allahun subhanahu taala. Po kuptohet shikim, këto përngjasimi është i bëhet shikimit me shikim. Jo të shikuarës. Ka se Allahu subhanahu taala siç e dim, nuk i përngjason edhe si shembullon asgjë. Po ashtu, pra fiksoj me kuptojnë që ky përngjasim që po ose ky krahasim që po e bën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është për më na çfarë më lart për na konfirmu edhe për më na vërtetu shikimin, po që është shikim real i vërtet, nuk është në kuptimin alegorik. Çush kanë thënë disa prej pasuesve të kotës. Po ju do ta shihni vërtet Allahun subhanahu taala me shikim të syrit. Ashtu qysh e shihni në mënyrë të qartë edhe pra si për jush hanën në gjendjen më të mirë dhe më të plotë saj në kur ai është, do thotë në natën e Bedrit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpesh, po çush thamë edhe më herët, i ka parafruar këto kuptimet edhe domethëniet që ka dëshiruar m'ia sqaru sahabeve përmes shembujve praktik ose shembujve konkret, që ata kanë pas mundësi mi pa ose mi perceptu me shqisat e tyre. Ngjajshëm me këto ka ardhur edhe pyetja e Borazin e Luqaili, Laqit ibn Amir radiallahu anhu, i cili ka pyet pejgamberin sa ka thonë e kulluna yara rabbahu yawm al-qiyamah. A do ta shohim gjithë ne Zotin ton ditën e Kiametit? Wa ma ayatu dhalika fi khalqihi. E ka thonë, a tregon një shembull kësaj çështje në krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Po një shembull, një krahasim që na mundum sa do pak më na parafru se si do ta shohim Zotin ton. Pe atëherë pejgamberi sa ka thënë kullukum yanzuru ila al-qamari mukhalliyan bihi. Çdo njeri prej jush e shikon hanën duke qenë i vetëm. Pra pikë pozicionit ku është. Ku do njerëz që janë në për shkepun, do të thonë shpërndanë për tokë, po kur është natë, edhe është hana plotë, është kthjellë, do të thonë që nuk ka vranësira, secili e sheh hanën vetëm, do askush nuk e pengon tjetrën. Thot ka le bela, ky ka po, kështu është. Thot atëherë pejgamberi ka thonë fallahu a'zamu. Allah është edhe më madhështor. Po ju do ta shihni Allahun subhanahu taala secili prej vendit ku është. Pra vetëm. Po ashtu në sahihin e Muslimit e dim që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po Buhariu transmeton hadithin që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë inna Allaha yaqul qasamtu salati baini wa baina 'abdi nisfain. E kam dhënë namazin mes meje edhe mes robit tim në dy pjesë. Fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin qala hamidani 'abdi. Kur robi thotë alhamdulillahi rabbil alamin, Allah thotë robi im po më falëndron dhe po më lavdron mua. Pastaj vazhdon hadithi siç e dim deri në fund. Kjo hadith i përfshin gjithë ata që falet. Gjithë ata që falen në çdo cep tokës.
ata që falin farz, ata që falin nafile. Prandaj e dim pra që ka mundësi që disa prej personave që falin këtë fjalë gjithë me thonë zbashku për një herë. Me thonë elhamdulillahi rabbil alamin. Edhe gjithë Allah subhanahu wa taala ose secili për tyre thot hamdini abdi. Robi im po falenderon dhe po bën hamd. Po madhron. Ndajtën kohë. Prandaj Allah subhanahu wa taala shumë madhështor edhe më i madh se sa që thot ne mund ta përfshijmë me mendjen tonë. Prandaj besimtarët ta shohin Allahun subhanahu wa taala në ditën e Kiametit. Edhe çështë sa pejgamberi Allah është shumë më i madh se sa shembujt që merren ose që krahasohen me çështjet e kësaj bote. Kema të aron el kamera lejlet el bedr, po ashtu që është po e shene hanën në natën e bedrit. Pra nata e bedrit, pse u shujt nata e bedrit? Për shkak të shkelqimit. Pra hana në 3 ditë e para të muajit quhet hilal ose hënë e re. Mas ditës së tretë anej deri në fund të muajit quhet kamar, në gjuhën arabe. Hanë. Edhe hëna në gjuhën arabe quhet kamar për shkak të bardhësisë saj. Pra kamera ka kuptimin e bardhësisë. Kurse bedr, çu sa më deri tash e ka kuptimin e shkelqimit. Pra kjo është kur hana është e mbushur me shkelqim, me ndriçim. E këto janë 3 ditë. Po dita 13, 14 dhe 15. Në ditën e 13 më pak, do të shkelqen, kurse në ditën e 14 dhe 15 më shumë. E më e veçantë të gjitha këtyre 3 ditëve është dita e 14. Dita 14, që është atë dhe Mulkaimi, kel bedri lejlet e siti ba'de themani. Sikur se nata e bedrit që është 6 dit pas ditës 8, pra që i bjen e 14. Pra pse u quajt nata e bedrit, për arsye se ose është për shkak të ibdar, do që shkelqen, ose për shkak të fjalës mubadara, që do më thonë ajo më njëherë, mubadara i bjen më njëherë, pasi që të përëndon diella ajo lind. Hana, do më njëherë del në qiell. Edhe vazhdon tër natën. Edhe kur të lind diella ajo përëndon. Prandaj këtu e shohim se sa e qartë është kjo hanë për njerëzit e atij vendi, do të thonë që e shohin gjithë njerëzit. Çdo kush pe vendit tina në mënyrë të qartë dhe pa kurrë problemi. Pra kështu, për këtë arsye ka provu pejgamberi sa këtë shembull. Po që ju do ta shihni hanën ashtu, Allahu ashtu që është shihni hanën, pa kurrë në mënyrë shumë të pastër, të kthell, të qartë, pa kurrë pengesë dhe pa kurrë vështirësie. Pastaj po thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam la tudamuna fi ru'yatihi. Që kjo shprehje la tudamuna në hadithe që është më lart ka ardhur në 3 forma. E para është la tudamuna, pra teja është me dame me u, edhe mimi është pa tashdid. Ose pa shadd. La tudamuna. E kjo vjen prej fjalës dhaim, që ka kuptimin e padrejtësisë. Pra nuk i bëni padrejtësi njëri tjetrit. Por nuk e pengoni njëri tjetrin për me pa Allahun subhanahu taala. Ashtu që nuk e pengoni njëri tjetrin, edhe nuk i shkaktoni vështirësi njëri tjetrit kur të shehni hanën. Por nuk e pengoni njëri tjetrin. Mirë, po secili prej jush po keni me pa Allahun subhanahu taala. Shpreha tjetër që është transmetuar është la tadamuna. Po teja me fetha me e, kurse mimi me tashdid, me shadda. Ose la tudamuna, pra që është teja me dhame, edhe mimi me tashdid gjithashtu. E kuptimin e kësaj na ka, ose sipas këtij leximi ose transmetimi është prej tadam, pra nuk ngjeshen me njëri tjetrin. Nuk bëheni grumbull, mu bashku me njëri tjetrin për me pa Allahun subhanahu taala. Pra qysh njerëz ngjeshen me njëri tjetrin ku doin me pa ndonjë gjë që është e fshehtë. Për shembull hilalin, hanën e re, s'ka mundësi gjithë njerëz me pa. Po ata bën me një vend caktuar dhe shikojnë, thotë kjo nuk ndodh, pra kur e shehni Allahun subhanahu taala. Mirë, po çështë e shehni do thotë hanën e plot. Edhe nuk keni nevojë mu bë gjithë bashk, mu të bu turm në vend caktuar. Mirë, po e shehni hanën pra qartë në qiell, ashtu do ta shehni Allahun subhanahu taala. Edhe transmetimi tjetër është la tudarruna. Pra nuk e dëmtoni njëri tjetrin. Pra nuk e dëmtoni njëri tjetrin kur ta shihni Allahun subhanahu wa taala. Mirë, po keni me pa Allahun në qetësinë më të plotë, në rahatin edhe prehjen më të plotë. Po këto transmetime na tregojnë se të vërtet njerëz do ta shohin Allahun subhanahu wa taala ashtu siç e shohin hanën, po ka aspekte që
është do thotë shikim i qartë, shikim i kthellë, pa kurrë vështirësie, pa kurrë problemi, pa kurrë ngushtie, pa kurrë do thotë pengesë ndaj njëri tjetrit. S'ka më pas kacafytje ose mos pajtimi mes tyre, mirë po secili do ta shoh Allahun subhanahu wa taala. Ashtu që është secili e shahanën, pra nuk është e veçantë për ndonjërin pjesë, mirë po secili ka mundësi me pa Allahun hanën, po ashtu do ta shohin besimtarët edhe Allahun subhanahu wa taala në ditën e Kiametit. Ibn al-Qayyim Allahu mëshiroft kur flet rreth thot dal al-kitabu was-sunna al-mutawatira wa ijma'u as-sahaba wa a'immatu al-islam wa ahlu al-hadith ala anna Allah subhanahu yura bil-absari ayanan kama yura al-qamaru laylat al-badri sahwan wa kama tura ash-shamsu fi dhahira. Kur'ani, suneti, ijmaja konsensusi i sahabeve dhe gjithë imamëve të islamit, po imamëve të hadithit, të ehlu sunet, tregojnë se Allah do të shihet në ditën e Kiametit me sy. Po besimtarët do ta shohin, po çysh e shohin hanën natën e Bedrit kur është kthelt, edhe gjithashtu që e shohin diellin gjatë ditës kur nuk ka rreth dhe s'ka vranësira. Fa in kana lidhalika haqiqatan wa anna ar-ru'ya haqqun fala yumkin an yarawnahu illa min fawqihim liistihalati an yarahu min asfali minhum aw khalfahum aw amamahum. Ata nëse gjitha këto argumente janë të vërteta, edhe tregojnë për një realitet, dhe që do thot shikimi gjithsesi do ndodh, atëherë thot kjo tregon se ata nuk kanë mundësi me pa Allahun subhanahu taala veç se duke qenë ai sipër tyre. Po kanë me pa Allahun subhanahu taala prej lart. Pra nuk do nga sa do të është e pamundur që ta shohin Allahun subhanahu taala poshtë apo pas tyre apo para tyre. Po do ta shohin Allahun subhanahu taala kur të vijë Allahu prej lart. Wa in lam yakun dhalika haqiqatan kama yaquluhu afrakhu as-sabi'a wal falasifa wal majus wal fir'auniyya batal ash-shar'u wal Qur'an. Ana se dikush thotë që gjitha këto argumente nuk tregojnë diçka të vërtetë reale. Po si shtojnë disa prej atyre që i pasojnë sabiunët, ose i pasojnë filozofët, ose majust, ose faraonët. Atëherë përmes saj na asgjësohet dhe zhvlerësohet Kur'ani dhe feja Allah subhanahu taala krejt. Në këtë hadith ne kemi kundër përgjigje ndaj atyre cilët pretendojnë se shikimi që u përmend këtë hadith është për qëllim shikimi i dijes. Nga se në gjuhën arabe nganjëherë fjala rruja përdoret për shikim dijes. Mirë po hadithi vetë i kundër përgjigjet atyre. Nga se në gjuhën arabe fjala ra'a ka pa ose rruja e ka kuptimin e dijes, pra shikimit të dijes ose zemrës, nëse ka lënë të dy kundrina. Po veprimi i saj ka lënë të dy kundrina. Për shembull në gjuhën arabe thot ra'aytu Zaidan faqihan. E kom pa që Zeidi është faqih i mençur. Po qëllimi është e dije, kom kuptu. Mirë po nëse do thot kalimi i fjalës ra'a e ka pa kalon vetëm te një kundrinë, atëherë është për qëllim vetëm shikimi me sy. Prandaj kur thuhet ra'aytu Zaidan, e kom pa Zeidin ose filanin, për qëllim është e kom pa me sy. Kjo është pra kuptimi i kësaj fjale. Kurse ata që e mohojnë këtë cilësi të Allahut thonë jo. Qëllimi me shikim në këtë hadith ose edhe në hadithe tjera, ose në ajete është për qëllim që është shikim i dijes. Pra ata do të kenë dije dhe njohuri të plot për Allahun subhanahu taala në ditën e Kiametit, gjithë njerëz. Edhe pse do thotë më herët nuk e ka pas këtë dije ose e kanë mohu. E kjo pa dyshim çështë sqaruar pra është pretendim i kot. Nga se Allahu subhanahu taala thotë bali daruka ilmuhum fil akhirah. Pra kur flet për dijen e tyre, flet tamam me fjalën dije. Po dija e tyre sipas një interpretimi këtë ajeti do të jetë e plot në ditën e Kiametit. Po në ditën e Kiametit atyre vërtet do t'ju plotësohet dija. Po do të kenë dije e cila ka qenë e mangët në jetën e kësaj bote. Belhum fi shakki minha, thot përkundrazi ata sa në jetën e kësaj bote kanë dyshim për ditën e Kiametit, belhum minha amun, madje thot ata janë të verbër rreth saj. Pra ajeti është surën Naml, ajeti 66. Po ashtu Allah thot hel yunzuruna illa ta'wila. Surën Araf, ajetin 53. Yawma ya'ti ta'wilu, thot apo presin ata tjetër veç se që të zbatohen ato të vërteta ose lajme për cilat ka paralajmëruar Kurani për ditën e Kiametit. Po thot a ditë do të zbatohen ato gjëra për cilat ka treguar dhe ka njoftuar Kurani.
Pra Allah subhanahu wa taala po thot, a janë duke i prit ata që mendojnë ato gjëra të vërteta edhe ato gjëra reale, cilat në jetën e kësaj bote kanë pas dyshime, edhe si kanë besu Kur'anit. Po mendojnë ato gjëra për cilat na kanë njoftuar Kur'ani dhe të dërguarit e Allahut edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë të veçantë. E sidomos do thot njerëzit do të bëhet e qartë dhe me dijen ditën e Kiametit që Allah subhanahu wa taala ka qenë vetëm i cili duhet të adhurohet, i vetëm i cili duhet të lutet. Prandaj Allah subhanahu wa taala kur po flet për dijen e tyre, po i referohet me fjalën dije. Edhe po dallon do thot mes kësaj edhe mes rasteve të tjera ku tregon se vërtet çush kena marrë ndersat e kaluara njerëz do ta shohin Allahun subhanahu wa taala në ditën e Kiametit. Prandaj çush sa më më lart shikimi i Allahut në ditën e Kiametit është e veçantë vetëm për besimtarët. Po besimtarët do ta shohin dy herë Allahun subhanahu wa taala. Do ta shohin në ditën e Kiametit edhe do ta shohin kur të hyjnë në xhenet. E kjo, siç kemi thënë më herët, është për kënaqësive vetëm ajo që do ta përjetojnë ata. Pastaj vazhdon hadithi thot fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulul shamsi wa salatin qabla ghurubiha fa'alu. Prandaj thot nëse keni mundësi që të mos angazhoheni me gjëra të tjera, mos preokuponi me gjëra të tjera, ndaj namazit cili është para lindjes diellit, po që është për qëllim namazi i sabahit, edhe ndaj namazit i cili është para perëndimit diellit, po që është për qëllim namazi i kindis, thot fa'alu atëra veproni kështu. Po mos i vononi këto namaze mi fal pas kohës tyre. Edhe mos i vononi këto namaze, edhe mos mi fal në xhami, apo mi fal te shtëpia. Mirë po, kushtojë në rëndësi këtyre dy namazë. Po për qëllimi janë namazet, namazi i sabahit dhe i kindis, që shka orë në transmetimin e muslimit. Edhe namazi i kindis është më i vlefshëm se sa namazi i sabahit nga një aspekt. Nga se Allahu subhanahu wa taala ka thënë namazin e kindis as-salatu al-wusta, namazi i mesëm. Allah të hafidhu ala salati, ala salawati wa salati al-wusta. Runi edhe kujdes në për namazet, pra falni ato edhe për namazin e mesëm, pra ka veçu. Dietarët kanë përmend mendime ndryshme se cili është namazi i mesëm. Që është i përmend Ibn Kathiri në tefsirin e tij, mirë po inshallah mendimi më i saktë që ka shpjeguar vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se për qëllim me namazin e mesëm është namazi i kindis. Mirë po namazi i sabahit është më i vlefshëm se sa namazi i kindis nga një aspekt tjetër, nga se është namaz i cili dëshmojnë edhe prezantojnë melekt. Allah subhanahu wa taala thot wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Pra në surën Isra në jetën 70. Po do të kushtoj rëndësi leximit Kur'anit në namazin e sabahit, nga se Kur'ani që lexohet në namazin e sabahit, pra nagim, thot dëshmohet, pra janë prezant melekt edhe dëgjojnë. Në një hadith tjetër që është hadith sahih, që transmetohet te Buhariu dhe Muslimi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë men sallal bardaini dakhala al-janna. Kush i fal dy namazet e ftohta do të hyjë në xhenet. Po për qëllim është namazi i sabahit dhe namazi i kindis. Pra namazi i sabahit nga se në atë kohë është më freskët, do thot koha dhe moti. Kurse namazi i kindis për arsye se vjen pas kohës nxehtë apo nxehtësisë të drekës. Prandaj u shujt namazet fort. Pra në gjitha këto hadithe ka argument që tregojnë se këto dy namaze janë për namazeve më të vlefshme. Po çu e pa prej ajetit që e lexuam më lart, namazet gjitha janë obligim, edhe gjitha duhet më fal. Allahu po thot hafidhu ala salawat. Keni kujdes edhe falni gjitha namazet. Po këtë janë obligim. Edhe përderisa janë obligim, atëherë është detyrë për besimtarin që më kujdesur. Mirë po disa prej këtyre namazeve janë më të vlefshëm se sa tjerët. E këto pra janë namazi i sabahit dhe i kindis. Ashtu që e dim që disa prej harameve janë më të rënda se sa disa tjera. Po gjitha janë gjuna harame, mirë po disa prej tyre janë shumë më të rënda se sa disa tjera. Prandaj për kësaj nuk do të keq kuptohet edhe të mendohet se ai që i fal namazin e sabahit dhe i kindis ka me hyrë në xhenet, kurse tjerat mundet mi praktikë. Mirë po, këto hadithe na tregojnë që këto namaze janë më të vlefshme se sa tjerat, prandaj duhet më tregu të kujdesshëm i fal në kohën e tyre dhe me xhamat. Me fal me xhamat. Edhe gjithashtu është pohuqje në fillim të Islamit, pa është transmetuar në hadithe të sakta që këto dy namaze kanë qenë në obligim u fal.
Pastaj më bë obligim këto 5 vakte tjera. Cila është ajo urtësia pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur po e përmend shikimin e Allahut subhanahu wa taala në ditën e Kiametit po i përmend këto 2 namaze. Edhe po na tregon se ai i cili kujdeset për këto 2 namaze e meriton që me pa Allahun pra zonën e tij në ditën e Kiametit. To dietarët kanë dhënë mendime ndryshme. Disa kanë thonë që pejgamberi ka përmend këto 2 namaze edhe i kanë ndërlidhur pra me shikimin e Allahut subhanahu wa taala në ditën e Kiametit, nga se vetë namazi si namaz pra është adhurimi më i mirë, me cilin e afrohemi te Allahu subhanahu wa taala. Edhe çështë pa më lart, këto 2 namaze kanë vlerë më të madhe se sa namazet tjera. Pastaj ka edhe hadithe tjera, do thonë që në kohën e këto 2 namazeve tu bohen melekt. Te na. Po i marrin veprat tona dhe ngritën te Allahu. Pejgamberi sa ka thonë hadithin që transmeton Buhariu dhe Muslimi yata'aqabuna fikum malaikatun bil-layli wa malaikatun bin-nahar. Te jo vazhdimisht ndrohen melekt. Disa melek vinë mëngjes, gjatë ditës, e disa melek vinë gjatë natës. Ose ka disa thot vinë gjatë natës, disa gjatë ditës. Cilat janë këto 2 kohët yajtamiun fi salati subhi wa salati al-asr. Këtë këto melek pastaj bëhen bashkë dhe të bëhen në namazin e sabahit dhe namazin e kindis. Ka në hadithe tjera që këto 2 kohë janë kohët kur ngriten veprat te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj ka thonë përderisa këto janë 2 kohë më të vlefshme, atëra i cili kushton rëndësi këtyre 2 kohëve, atëherë e meriton që të shpërblehet me dhuratën edhe shpërblimin më të mirë që është shikimi në fytyrën e Allahut subhanahu wa taala. E disa dietarë kanë bënë një interpretim tjetër. Pra lidhshmëria mes tyre është se banorët e xhenetit e shohin Allahun subhanahu wa taala në mëngjes edhe në mbrëmje. Po në kohën e sabahit edhe në kohën e ikindis. Prandaj pejgamberi sa i ka përmend këto, që nëse keni mundësi, do thotë me kushtuar rëndësi, edhe më kujdes më shumë për këto 2 namaze, atëherë veproni kështu. Prandaj kjo hadith po na jep neve shenjë dhe po na tregon se besimtarët, cilët do ta kenë shikimin më të plotë, nga sa dhe shikimi pra sipas tyre dietarëve dallon. Shikimin e Allahut subhanahu wa taala në ditën e Kiametit dallon. Ata që do ta kenë shikimin më të plotë në Allahun subhanahu wa taala në ditën e Kiametit është ata që më shumë të jun kujdes për këto 2 namaz. I kanë kushtuar rëndësi këtyre 2 namazeve veçanërisht. Për këtë gjitha namazet tjera. Një hadith tjetër ka ardhur që Allahu subhanahu wa taala ju shfaqet banorëve të xhenetit në ditën e xumë. Mirë po këta dietarë thonë që këto 2 hadithe nuk vinë kundërshtim me njëra tjetrën. Për arsye se ky shikim është shikim javor. Pra da ta shohin Allahu subhanahu wa taala çdo javë ditën e xumë. Kurse ky shikim për cilën flet hadithi është shikim ditor. Pra është më i veçantë se sa i parë. Do ta shohin Allahun subhanahu wa taala, do thotë në mëngjes edhe në mbrëmje. Edhe çu kemi thonë më herët, shikimi i Allahut subhanahu wa taala është shpërblimi së kënaqësia më e madhe cilën e përjetojnë banorët e xhenetit. Madje për banorët e xhenetit asnjë kënaqësi ose shpërblim i xhenetit nuk i doket i mirë ose do thotë i kënaqshëm përderisa ta shohin Allahun subhanahu wa taala. Mirë po, për këtë arsye do thotë shpërblimi më i madh që jepet banorëve të xhenetit është shikimi në Allahut. Kurse dënimi më i madh, cilën do ta kenë banorët e xhenetit e xhehenamit është se ata nuk do ta shohin Allahun. Dënimi më i madh. A pse do thotë aty do të kenë dënime dhe ndëshkime të tashura, mirë po dënimi më i madh cilën do ta përjetojnë ata është se nuk do të kenë mundësi, do të privohen prej kësaj kënaqësie për shikimin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe çfarë kemi shpjeguar më herët, shikimin e Allahut subhanahu wa taala kur themi është do thotë nuk kuptohet për kësaj që shikimi përfshin Allahun subhanahu wa taala. Po Allahu subhanahu wa taala është shumë i madh, shumë më madhështor se sa ta përfshin shikimet e krijesave. Ka se krijesat janë të mangëta, janë dobta. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala ka mohu këto, ka thënë la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Nuk e përfshin shikimet Allahut subhanahu wa taala. Allah i përfshin gjitha shikimet. Po këtu në këtë ajet Allah subhanahu wa taala po e mohon atë që është më e veçantë, pra përfshirjen me shikim. Andaj për këtë ajet në kuptohet që shikimi është i mundshëm, edhe besimtarët do ta shohin Allahun bazë argumenteve tjera, mirë po do thotë nuk do ta përfshin me shikimet e tyre. Pa ai që është e përgjithshme pohohet pra shikimin e Allahut, mirë po mohohet vetëm e veçanta që është përfshirja me shikim. Në këtë hadith
pra cilësive të Allahut që është shërum deri tash, pohohet që Allahu do të shikohet prej besimtarëve. Edhe do thotë ne kemi shpjeguar në detaj këtë cilësi kur i kemi komentuar se interpretuar ajetet që flasin edhe që vërtetojnë edhe pohojnë këtë gjë. Kemi thënë janë gjithsej 4 ajete. Edhe hadithet që është janë mutawatira, cilat gjitha do thotë janë të vërtetuara në mënyrë të prerë, edhe gjitha tregojnë në mënyrë të prerë për këtë çështje, pra që vërtet Allahu subhanahu wa taala shikohet edhe do ta shohin besimtar në ditën e Kiamit. Për këtë arsye disa prej dietarëve kanë shkuar deri aty sa që kanë thënë se ai i cili mohon shikimin e Allahut subhanahu wa taala është jo besimtar, del prej fesë. Këtë mendim e transmeton Pohimi në librin e tij Akide El Uasitije prej Imam Ahmedit, Allahu mëshiroft edhe për tjerëve, për dietarëve selefit. Ka thonë që çdo besimtar ka për obligim me pranu këtë gjë, edhe nuk i lejohet me refuzu. Pse e kanë llogarit personin këtil si jo besimtar? Ka se që është më lart argumentet janë të prerë. Do nuk ka mundësi dikush me dyshun këtë çështje. Po ashtu edhe kuptimi dhe domethënia e tyre është shumë e qartë. Do të tregojnë në mënyrë të prerë, bind se që komu pa Allah subhanahu wa taala ditën e Kiamit. Prandaj askush nuk ka mundësi me interpretu fjalën e Allahut, më thonë innakum satarawna rabbikum, ju vërtet do ta shihni Zotin e juaj që nuk e ka kuptimin e qartë ose kuptimin e prerë. Nga se thonë nuk ka formulim të fjalisë më të qartë se sa ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ju do ta shihni Zotin e juaj ashtu siç po e shihni hanën. Ka mundësi nëse kish mbet vetëm pjesa e parë e hadithit innakum satarawna rabbikum, ju do ta shihni Zotin juaj. Ka mundësi dikush më arrit në përfundim edhe me interpretuar që është shikimi me dije. Edhe pse tham vet hadithi e kundërshton këto. Pra nuk është shikim me sy mirë, po me dije. Mirë po pejgamberi po vazhdon edhe me tutje. Pas sharon. Edhe po thotë do ta shihni ashtu çysh jeni duke po hanën tash. Ose çysh e shihni diellin. Po na sharon me një gjë që është e prekshme, to që e perceptojnë shisat tona. Prandaj do thotë këta dietar kanë ardhur në këtë përfundim, edhe kanë thonë që ai që e mohon një gjë të tillë, po thotë nuk është prej besimtarëve. Pastaj autori, Allahu mëshiroft, vazhdon e thotë wa qawluhu ila amthali hadhihi al-ahadith allati yukhbiru fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an rabbih bima yukhbiru bihi. Thotë edhe shembuj tjerë për këtyre haditheve, në cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na njofton për Zotin e tij me ato gjëra që po na ka dëshiruar me na njoftu, por me ato cilësi të Allahut subhanahu wa taala. Fa inna al-firqata an-najiyah ahli as-sunnah wal jamaa yu'minuna bidhalika kama yu'minuna bima akhbara Allahu bihi fi kitabihi. Andaj thot grupi i shpëtuar, që janë ahli sunneti dhe xhamati, i besojnë këtyre haditheve të pejgamberit. Ashtu që i besojnë ato cilësi për cilat na ka njoftuar Allahu subhanahu wa taala në librin e tij. Pastaj tregon rregull, thot min ghayr tahrifin wala ta'tilin wa min ghayr takyifin wala tamthil. Pa i shtrembru ato, pa i refuzu, pa i dhënë formë edhe pa i shëmbëllu, ose pa i përngjasu. Po autori këto po thot ila ghayri dhalika ila amthali hadhihi al-ahadith. Edhe shembuj të tjerë shumë për këtyre haditheve. Pra autori po thot lexoj edhe shikoj ose studioj edhe hadithe të tjera në cilat pejgamberi po na njofton apo na tregon për Zotin e tij. Prandaj gjitha hadithet që janë ngjashme me këto hadithe që unë t'i kam sjellën këtë libër, pra që janë të sakta, autentike, edhe do thotë tregojnë qartë për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, atëherë ato e marrin të njëjtën vendim ose të njëjtën dispozit, por që e ke për obligim mi besu ato. E ke për obligim mi pranu, edhe me besu kuptimin edhe domethënien e tyre. Jo mi mohu edhe mi refuzu. Pra autori po më kanë treguar me këto që hadithet që flasin për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala janë shumë. Ato që po t'i përmendin unë vetëm si shembuj, ose do thonë vetëm në formë të kufizuar. Po këto që i kam sjellën këtë libër janë pak hadithe prej haditheve të shumta që flasin këtë temë. Pra jo vetëm një pikë prej oqeanit, një pikë ujit prej oqeanit. Ka se më mundu dikush i përfshi këtë hadithet që flasin për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, pra që i pohojnë cilësitë e Allahut në të vërtetë, jo në kuptimin alegorik që kanë thonë këta. Pasuesët e kotës, po ashtu që i takojnë madhështisë dhe madhërisë të Allahut, atëherë kjo kërkon me shpru vëllime të tëra.
Po aq shumë janë hadithet, pra shumica e haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam flasin për cilësitë e atributet e Allahut. Shumica e haditheve. Prandaj kapitulli më madhështor, cilën e ka sqaruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prej fesë ton, është kapitulli që flet për Allahun subhanahu wa taala. Në cilën pejgamberi na mëson edhe na tregon se na ka dhënë dije rreth Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye, imani, besimi më i vlefshëm ose pjesa më e vlefshme e imanit është dija për Allahun subhanahu wa taala. Nuk ka pjesë më të vlefshme, më të mirë të imanit dhe të besimit tonë se sa kur ne pajisim me dije rreth Allahut, rreth emrave të Allahut, cilësive dhe veprave të Tij. Po ashtu që i takojnë madhështisë dhe madhërisë Allahut subhanahu wa taala. Pra kjo është kapitulli më i madh për cilën ka folë suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye autori po e shkruan këto fjalë. Po na tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vazhdimisht na ka përcjellë dhe na ka transmetuar cilësitë dhe atributet e Allahut subhanahu wa taala. Na ka përshkruar, na ka treguar se pra çysh janë, cilat janë cilësitë dhe atributet e Allahut subhanahu wa taala. E suneti siç e dim është shpallje prej Allahut. Ai që na ka treguar për Allahun subhanahu wa taala pra është i dërguar i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili po është njeriu dhe krijesa që ka pas dije më shumë të rreth Allahut. Prandaj Allah subhanahu wa taala në surën Najm thot: "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Pejgamberi nuk flet për vetes tij. Çdo gjë që flet është shpallje që i shpallet prej Allahut subhanahu wa taala. Pra autori që kemi po në derset e kaluara në këtë libër të shkurtër, po që është Akide El Uasitije, ka përmend një pjesë të madhe të ajeteve që flasin për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu i ka përmendur edhe një pjesë të haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në mënyrë që këto ajete dhe këto hadithe të jenë për neve si baza. Parime për meselave ne pastaj argumentojmë edhe për ajetet ose hadithe tjera që flasin për cilësitë dhe atributet e Allahut subhanahu wa taala. Po ti marrim këto si prova, si dëshmi për këto çështje. Po këto mesele që janë pra meselet që flasin rreth emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Pastaj po vazhdon autori thotë: "Fa inal firqa an-najia", grupi i shpëtuar. Ahle sunne wal jamaa. Pse quhen grupi i shpëtuar? Ka se kanë shpëtuar në këtë botë prej bidateve. Kurse në botën tjetër do të shpëtojnë prej zjarrit. Këta janë ahle sunne wal jamaa. Pra ata që kapën mas sunetit, janë tubu ose bashkohen rreth sunetit. Ma herë do thonë fillim kur kemi filluar shpjegimin e këtij libri, pa Akide El Uasitije, i kemi përmend dallimin mes këtyre shprehjeve. Pra grupi i shpëtuar, el firqa najia, taifetul mesura, pala ndihmuar, ahlu sunne wal jamaa. Kemi thënë që gjitha këto tri shprehje ose këto tri fjalë, tri terma janë tregojnë për një kuptim, për një domethënie. Pra autori thotë: "Fa hadha i'tiqadu al-firqati an-najia, at-taifati al-mansura, ahli sunna wal jamaa." Kur është punë fillim Akida El Uasitije, çfarë kemi pasur në fillim kur kemi nisë me shpjegu, ka thonë kjo është etikadi, besimi i grupit të shpëtuar, palës ndihmuar ahli sunna wal jamaa. Po gjithaj sjell me një vend për më tregu që këto tregojnë për njëtin kuptim ose për të njëjtën domethënie, për njëtin grup. Mirë po, do thot kanë ndalu përtimet të tyre në varësi të cilësive. Po pse është quajtur grupi i shpëtuar, që është më lart. Ka shpëtuar për bitadave në këtë botë dhe do të shpëtoj në zjarrin e xhenemit në botën tjetër. Nga sa vetë pejgamberi sa kur flet për grupet që sekte që do dalin prej islamit, që janë 72, kurse njëri do të shpëtojë, thot kulluha fi an-nar illa wahida. Gjitha këto grupe do të jenë zjarr përveç njërit. Këta janë ahlu sunnet. Wa huwa man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Thot këta janë ata që të ndjekën rrugën që jam unë sot dhe shokët e mi. Kurse quhet do të pala ndihmuar, për arsye se Allah do ta ndihmoj këtë grup edhe këtë palë gjithmonë në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër. Allah subhanahu wa taala thot: "Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati ad-dunya wa yawma yaqumu al-ashhad." Thot ne do të ndihmojmë të dërguarit ton. Edhe ata që kanë besuar, po që ndjekin rrugën e pejgamberit të Allah subhanahu wa taala në jetën e kësaj bote, edhe në ditën kur do të ngriten dëshmitarët, edhe do të dëshmojnë. Kjo është ajeti në surën Ghafir, ajeti 51. Po ashtu pejgamberi sa ka thënë: "La tazalu ta'ifatun min ummati zahirin 'ala al-haq." Vazhdimisht në grup për ummetin tim do të jenë triumfues me të vërtetën. Po triumfues me të vërtetën, me argumente, me dëshmi, do thonë në rrugën që cilën e ndjekin, e kanë rrugë të qartë, do thonë që në rrugën e pejgamberit sa dhe shokët e tij. Gjithmonë do të jenë triumfues.
Edhe pse tjetë, ja u kthejnë shpinën. Edhe pse në sytë e tjere duken që janë, dhe thot pak, s'po kam pasus shumë, e kështu me radhë. Mirë pa ta e në triumfus, do në vërtet është me tyre. Pra ndaj për jasën po vazhdo thot, la yadurruhum man khadhalhum, nuk i dëmton ata kushdo që ja u kthen shpinën, edhe që i tradhton. Nuk i dëmton. Hatta yati amrullah wa hum kadhalik derisa të vijë. Urdhni i Allahut, pra kiameti edhe ata do të vazhdojnë të jenë këtë rrugë. Pra të kapun mos rrugën se ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Edhe këta janë ehlu sunne, nga se gjithmonë e pasojnë sunetin, edhe nuk dalin prej sunetit. Pra ehlu sunne nuk dalin prej sunetit. Edhe në çështjet në cilat nuk lejohet me fut mendjen, ata nuk e futin mendjen. Mirë pa pasojnë sunetin e pejgamberit. Po mendja dhe logjika shkojnë pas sunetit pejgamberit. Jo e kundërta që zhvepojnë disa prej grupacioneve të humbura. Edhe janë ehlul xhamaa, pra pasus të xhamatit, se i starë xhamatin nga se nuk e pranojnë dasin, nuk e pranojnë përçarjen. Por nuk pranojnë që mu përçar muslimanët, as në çështjet e fesë, as me trupat e tyre. Pra kjo është një parim, një bazë, se parim shumë i madh që ata e kanë marrë, do thotë prej Kuranit dhe Sunetit pejgamberit, po që nuk lejohet mu përçar, as me trupa, as në çështjet e fesë. Ka se Allah subhanahu wa taala na ka urdhëruar me këtë gjë. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kapuni gjithë pas litarit Allahut dhe mos u përçani. Pa jetën e 103 surës Al-Imran. Në jetën më poshtë, pra që është jetën e 105, Allah thotë wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Dhe mos u bëni si ata të cilët pasi që u ardhën faktet dhe provat, argumentet u përçanë dhe u ndanë mes tyre. Thotë ulaika lahum adhabun adhim, dhe këta do të kenë dënim të madh te Allahu subhanahu wa taala, dhe do thot ajete ose hadithe të tjera të shumta, të cilat na tregojnë ose na argumentojnë që nuk lejohet do thot përçarja. Pastaj autori po thotë yu'minuna bidhalik, pra ata i besojnë gjitha ato të cilat na kanë njoftuar ose na ka treguar për to pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra me këto fjalë autori po don më kundërbëzis grupacioneve dhe sekteve ndryshme që kanë dalë në Islam, prej Xehmije, Mutezilive, Rafidhave dhe tjerë, të cilët e kanë hedhur pas shpinën librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Madje do të ata i kanë hedhur pas shpinën kuptimin që nuk i kanë pranuar domethëniet edhe kuptimet e tyre. Pas sidomos kur është çështja e emrat e cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Ja kanë thënë Kurani dhe Suneti janë dhawahir lafdhije, pra janë vetëm kuptime të jashtme, si përfaqësore. Nuk na jepën neve besim ose bindje të plot. Nuk përfitojnë, pra sipas tyre. Pi Kurani dhe Suneti nuk përfitohet bindje. Pi cilave përfitohet, cilat janë ato shkenca ose dije që pi tyre përfitohet bindje, ka thonë el qawatil al aqliya. Do thot përfundimet e prera cilat vijnë si rezultat i mendjes. Pa përfundime rezultate që vijnë prej mendjes njeriu. Ato i kanë thënë barahin yaqinie, këto janë thon prova bindse. Do thot këto merren prej shkollave ose rrugëve në cilat kanë qenë filozofët ose historitë e kelamit. Prandaj kështu pra shejtani ka mashtruar ata derisa i kanë nxjerrë prej imanit, nga se Allah subhanahu wa taala thot fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Atë jo për Zotin tonë ata nuk kanë besuar derisa të marrin ty gjykat, po pejgamberin thotë. Në pas pajtimet edhe kundërshtanet që janë mes tyre. Po ashtu pejgamberi sa ka thënë hadithin e njohur la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Askush për ju nuk ka besuar derisa epshi i tij ta pason atë me cilën kam ardhur unë. Prandaj rruga e Ahlusunnet dhe Xhamatit është u kap mas teksteve të sakta. Tekstet e sakta nuk i kundërshtojnë përmes mendjes të dikuj për njerëzve, as për fjalëve tyre. Pse do thot dikush me logjikën ose mendjen e tij, intelektin e tij ka ardhur në përfundim, me kjo nuk lejohet përmes saj me kundërshtu tekstin që ka ardhur, do thot në Kur'an apo në Sunetin e saktë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra peshora me cilën ne i mosim çështjet janë Kurani dhe Suneti. Ato fjalë ose ato mendime që i vinë përputhje me Kuranin dhe Sunetin pranohen. Ato që i kundërshtojnë ato refuzohen, kushdo qoftë ai që i ka thonë. Prandaj Imam Ahmedi Allahu më shoh thotë ajibtu li qaumin ya'rifuna al-isnad wa sihhatahu wa yadhhabuna ila ra'i Sufyan.
Thotë ju më çudit me disa njerëz që e din zinxhirin e hadithit që është i saktë. Edhe megjithatë thotë e nxjerrin si mendim fjalën e Sufjanit. Apo Sufjani ka qenë për dietarëve të njohur të hadithit. Andaj ka thënë falyahdharil ladina Allah subhanahu wa ta'ala yaqul falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Le të kenë kujdes ata të cilët e kundërshtojnë urdhën e pejgamberit. Që të mos i godas ndonjë fitnë apo dënim i dhimbshëm. E tadri me fitnë, ka thënë Muhamedi, a din çka është fitnja? El fitnatu shirk. Fitnja thotë shirku. Por nëse dikush e din se hadithi është i saktë, pejgamberi sa më kundërshton e refuzon. Për shkak të fjalës ose të mendimit dikujt atëherë është rrezik që Allahu më sprovu me shirk. Prandaj thotë la'allahu idha radda ba'da qawlihi an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayg fa yahdi. Prandaj thotë është rrezik ai që le kundërshton fjalën për asam që në zemrën e tij me ndodh ndonjë devijim lajthiti dhe ai kështu më shkatru. Po me deviju. Edhe Imam Shafi'i Allahu më ka thonë ejma al-ulama ala man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yakun lahu an yad'aha li qawli ahadin ka'inan man kan. Gjithë dietar kanë një zëshmëri, po konsensus, që kujt i bëhet të qartë një sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam atë nuk i lejohet me lënë për fjalën e dikujt, për njerëz kush do të qoftë. To ana transmetimet janë të shumta prej selefëve që flasin këtë. Prandaj ehlu sunet pra shpote autori besojnë këtyre haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që flasin për cilësitë e Allahut, kema yu'minuna bima akhbara Allahu bihi fi kitabi. Ashtu që besojnë që ju besojnë cilësive dhe atributeve për cilat na ka njoftuar Allahun për veten e tij në librin e tij. Po ashtu që kemi obligim i besu ajeteve të Allahut, të cilat flasin për cilësitë e Allahut, ashtu kemi për obligim i besu haditheve të cilat flasin për cilësitë e Allahut subhanallahu. Po mi besu atyre edhe me pas etikad bindje për gjithë ato kuptime se domethënë që na i dhojnë këto hadithe. Përveç se do thotë Kur'ani prej haditheve ndallon në një gjë. Po ne kur dojna me argumentu me një hadith ose me pranu ato si bazë ku e bazojmë besimin tonë, atëherë do të më shiku dy gjëra. E para, saktësinë e tij, autenticitetin, a është i saktë apo jo, a është autentik apo jo. Edhe dyta, kuptimin e domethënien e tij. Kur sa i përket Kuranit, vetëm kjo e fundit na më thon. Nga se Kurani pa dyshim është do thotë i saktë. E ne më herët kemi shpjeguar argumentet dhe kemi përmendur argumentet të cilat na tregojnë se kemi për obligim me besu në gjitha ato hadithe që na kanë transmetuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo është rruga e ehli sunetit. Po që suneti është sikur se Kurani. E kemi për obligim me pranu edhe sunetet e sakta, pra hadithet e sakta pejgamberi sa neve na dhojnë dije edhe na dhojnë bindje. Për dallim prej pasuesve të bidatit, prej pasuesve të kotës. Pa cilët nuk e pranojnë këtë gjë. Dhe kemi thonë më herët që do thot ato që quhen khabarul wahid ose ahad, pra hadithet që transmetohet për një personin në një gjenerat caktuar. Nëse umeti i pranon ato si të sakta, atëherë është obligim me punu me to. Është obligim i u besu aty. Edhe ato na dhojnë dije dhe na dhojnë dije bindse, pra na dhojnë bindje. A këtë mendim e kanë shumica pjesa dërmuese dietarëve. Madje te selefi nuk ka pas mos pajtime këtë çështje. Edhe kjo është e vërtetë. To mos pajtimet kanë ardhur më vonë. Edhe argumentet janë shumëta. Do në hadithe innamal a'malu binniyat. Vërtet veprat janë vetëm sipas niyeteve transmetohet vetëm prej Umerit radhiyallahu. Prej askujt pi sahabeve. Madje prej Umerit edhe në dy gjenerat të tjera transmetohet vetëm nga një person. Mirpo Umeti ka pranuar këto si të saktë. Është obligim me punu me këto. Po ashtu pejgamberi ka thonë yahrumu min ar-radha' ma yahrumu an-nasab. Ai atë që e bën ndalume lidhja e gjakut e bën ndalume edhe do thot lidhja përmes çumshtit ose ushqimit me gjim, me çumzhirit. Edhe kjo është do thot hadithe u transmetuar vetëm prej në sahabi, pra është ahad. Edhe hadithet janë të shumta që janë të këtilla. Mirë po, do thonë, umeti, dietarët e umetit e kanë pranuar këto hadithe si të sakta. Po ashtu si shembull këto kemi që e vërteton edhe po hën këtë parim të ehli sunetit është rasti kur është ndru kibla. Ton pejgamberi sa më ka dërguar një njerëz të ata që kanë qenë duke u fal në Mesxhit Kuba, në xhamin e Kubas,
Edhe ka thonë është në rrugë kible. Edhe do thotë do të mu drejtu ka Qabja. Edhe ata kanë qenë namaz. Edhe duke qenë drejtuar ka Beitul Maqdisi, po që është në anën e kundër për banorët e Medinës. Prej Qabës janë rrotulluar dhe janë kthy, do thotë në anën e kundër ka Qabë. Dhe kanë pranuar lajmin për një personi. S'ka thonë Allah, alhamdulillah, lajmin për një person nuk pranohet. Bere edhe me vetë edhe një 3, 4 ose 10 dhe me të besuna që janë në rrugë kible. Mirë pa e kanë pranuar këto si ca. Po ashtu vetë pejgamberi sa i ka dërgu sahabët, do thotë që mi thirr njerëz të fenë Allahut subhanahu wa taala. Edhe ka shkruar letra, edhe ata që i kanë përcjell këto letra pejgamberi kanë qenë një person. Do në delegacion ka qenë vetëm një person, jo më shumë. A gjitha këto do të argumente të tjera janë të shumta tregojnë se ajo në cilën ka arrit përfundim Sheikhul Islam Ibn Taymija dhe nxënësit e Ibn Qayyim dhe të tjerë prej dietarëve është se do thotë khabarul ahad pranohet edhe për një personi. Edhe kjo që thamë është mendimi i shumicës dietare. Do thotë të ehlu sunetit. Madje disa dietarë kanë shkuar deri aty që kanë thonë edhe hadithe që janë në dy sahih, pra Buhari dhe Muslim, na dhojnë dije edhe na dhojnë bindje. Jo vetëm do thotë me kon mutawatir ose me kon vetëm nëse janë në dy sahih, ajo të jap dije dhe të jap bindje. Pastaj autori në fund e përmend edhe rregulla se si duhet mu besu, e për këto kemi folna, do thotë në ders të kaluar, kështu që nuk po e përsërit, do thotë se këto hadithe në të cilat flasin për ose cilësitë që u përmend në këto hadithe duhet mi besu min ghayr tahrif, pa shtrembru, wala ta'til pa refuzu, o min ghayr takyif pa dhon form, la tamthil dhe pa shtrembulluj me cilësitë e krijesave. E për këto i kemi shpjeguar do thonë në derset e shumta para këtij dersi. Pastaj autori vazhdon edhe i përmend do thot cila është pozita e ehlusunetit në mesin e grupeve, sekteve në Islam. Po që është ehlusuneti gjithmonë janë të mesëm, pra ndjekin rrugën e mesme mes